jemi rikthyer për ciptazi ditën e djeshme diskutuam për pak çaste me zonjën Suzana Guxholli lidhur me ultimatumin ai shumë të përfolur të Bashkimit Evropian, thoshte një pjesë tjetër e përcaktonin ndryshe përjashtimin që rrezikon Shqipëria nga Ministrali i Energjisë, kjo për shkak të 3 projekteve të zonjës Belinda Balluku. Për këtë do të diskutojmë në vijim, jam në studio me Bart Sejdarasi, faleminderit shumë për kohën tuaj. Kam në një lidhje direkte Poli Hoxhën dhe Gjergj Buxhukun, faleminderit të dyve, mirëdita. Mirëdita. Përshëndetje. Fillimisht me lejen tuaj do nis me Bartin për të kuptuar për çfarë projektesh bëhet fjalë dhe nga çfarë rrezikojmë të përjashtohemi. Lajmi është i vjetër pavarësisht nga deklarata e Këshillit Ministror, po ministerialit që themi ne, dhe ka të bëjë me komunitetin e energjisë në Vjenë. Pra, duhet kuptuar që bëhet fjalë për një traktat që është nënshkruar nga qeveria shqiptare, në cilën ka disa detyrime që lidhen me sistemin e energjisë në Shqipëri, pra që lidhen me një strukturë të posaçme të Ministrisë përgjegjëse për energjinë. Historia është e vjetër, ju thash, sepse ka nisur në qershor të vitit 2024, kur pikërisht sekretariati i këtij ministeriali kërkonte nga qeveria shqiptare që të raportonte lidhur me detyrimet që kishte në bazë të këtij traktati të energjisë, mes të cilave ishte një ligj shumë i rëndësishëm apo ndryshimi i ligjit të rëndësishëm të energjisë, dhe pastaj ishin disa nga konventat europiane të cilat ishin shkelur nga qeveria shqiptare dhe që komisioni sigurisht edhe sekretariati kërkonte një shpjegim. Befasia e madhe ishte që në momentin që shikoi dokumentat e ministerialit shoh që qeveria shqiptare nuk ishte paraqitur, nuk ishte përgjigje, dhe kjo ishte i befasi për shkak sepse autoritetet nuk e kanë shpjeguar deri më sot se cila ka qenë arsye që nuk janë paraqitur sipas këtyre kërkesave. Në çfarë periudhe duhet ta kishin një përgjigje? Që në vitin 2023. Okej. Në 2024 është bërë, siç u thash, pjesa e parë e raportit të parë që vjen nga ministeriali, dhe në këtë raport është grupi këshilltarëve që quhet Komiteti i Këshilluesve, i përbërë nga 5 personalitete, të cilëve ju ishte kërkuar një mendim, jepni një mendim që pse Shqipëria nuk arrin dot që të plotësojë këto kushte apo i ka plotësuar apo jo, sepse s'ka kthyer përgjigje. Wolfgang Urbanovčić është një profesor i nderuar në Vjenë, rreth 73 vjeç, që është autori i letrës për të cilën më pas ministeriali dërgoi këtë njoftim që me sa keni vëre, edhe ju e keni, po dhe mediat e kanë publikuar në Shqipëri, që bëhet fjalë për një kërkesë të ministerialit që ka vënë një ultimatum, një datë fikse. Atëre, ultimatumi është i tillë që qeveria shqiptare presim këtë përgjigjen që nuk u dërgua deri në 2023. Ultimatumi është i tillë që qeveria shqiptare duhet të raportojë nëse ka ndryshuar ligjin apo jo. Dhe çfarë do të bëjë me shkeljen e 3 konventave? Bëhet fjalë për shkeljen e 3 konventave që lidhen vetëm me, se nuk duhet të bëj ai gjitha këto, lidhen vetëm me ministerialin dhe lidhen vetëm me sekretariatin e energjisë të Vjenës. Ky traktat është shkelur në 92 këtij traktati. Nuk është shkelur asnjë gjë tjetër që ka të bëjë me integrimin që ka të bëjë. Madje për çudinë e të gjithëve, sepse e shoh në media që kolegët gazetar i referohen pikërisht kësaj mangësie, por nuk e shohin që tek konsultimet publike në korrik të këtij viti, nga mezi korrikut deri në fund korrikut, është aty ligji që kërkon Bashkimi Evropian. Pra, ligji ka dalë për konsultim publik. Ligji parashikon dhe përfshin të gjitha ndryshimet që janë bërë ligjit vitit 2015, pra është ligji vitit 2025, të gjitha që lidhen me kërkesat që ka Komuniteti Evropian. Kërkesat lidhen me 3 projekte që ju me të drejtë përmendet. Një nga projektet është... Jo, do t'i marrim me radhë projekte, do t'i analizojmë bashkë dhe do shohim edhe një tabelë të shkurtër që na ke dërguar për të na sqaruar pak se për çfarë shifrash bëhet. Pastaj në vime kemi atë. Të pyes pak Gjergj Buxhukun. Gjergj, Teci Roskovecit që dyshohet si investitor një korporatë ruse, anijet energjetike Tigra, tash të quajtur në Vlorë, destabilizimi i linjave interkoneksionit europian për shkak të ujdive korruptive. A janë këto 3 projekte kyçe për të na përjashtuar nga ky ministral? Me sekretariatin e energjisë në Vjenë, që është krahu energjetik shumë i rëndësishëm i Bashkimit Evropian, e kemi punuar në vite. Ata kanë marrë pjesë edhe në krijimin e bursës energjisë, dhe si thua janë institucioni monitorues i vendeve të cilat dëshirojnë të futen në Bashkimin Evropian, por edhe vendeve që nuk janë pjesë Bashkimit Evropian, por janë pjesë e quajmë e networkut energjetik evropian, është ai i cili vendos ose më saktë bazuar në monitorimin e tij, ai jep mendimin në strukturat vendimmarrëse të Bashkimit Evropian. Situata e fundit nuk është thjesht një situatë me karakter teknik. Natyrisht shpreha teknike, si thua, është pasojë, por ka të bëjë sipas analizës që ne kemi bërë me
prekjen e 3 shkallëve shumë të rëndësishme të marrëdhënieve të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Natyrisht janë pasojë ekonomike, së dyti është pika më e ulët e marrëdhënieve politike të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, sepse këto nuk janë deklarata rastësore, dhe shumë mirë mund të lidhen edhe me goditjen e SPAK-ut, i jepet pikërisht në institucionet e energjisë së Shqipërisë. Dhe së treti ka lidhje me sigurinë kombëtare. Çfarë ka ndodhur në themel? Ne kemi analizuar në fakt edhe me letrën e parë shqetësuese që kishte dërguar komisioni në vitin e kaluar, ka ndodhur që në vite Shqipëria nuk ka raportuar për plotësimin e detyrimeve të saj përshtatur në marrëveshjen kuadër që kemi me Bashkimin Evropian, që përfaqësohet nga Sekretariati për Energjinë. Po. Dhe ç'është më e rëndësishmja, nuk ka përshtatur legjislacionin shqiptar me detyrimet dhe me dispozitat e Bashkimit Evropian. Tani, kush është çështja që përse një temë që ka natyrë thellësisht politike? Po. Pyetja është e tillë. Mos raportimi dhe mbi të gjitha mos përshtatja e legjislacionit shqiptar me legjislacionin energjetik detyrues të Bashkimit Evropian është bërë me qëllim apo është bërë thjesht për gabime teknike? Fakti është që nëse Shqipëria do të kishte bërë raportimet siç duheshin dhe mbi të gjitha do të kishte bërë përshtatjen e legjislacionit të saj me atë të Bashkimit Evropian, të 3 pasoja që janë ECI, tigrat dhe interkoneksioni nuk do të kishte mundësi të firmoseshi për të bërë aktive si projekte. Në kurrizë të kujt do jenë këto pasoja në ekonomi, Buxhuku? Pra, edhe një herë, pyetja është, nëse është e qëllimshme që nuk janë firmosur apo është thjesht pa aftësi burokratike. Çfarë? Fakti që ai u shpreh kaq qartë, pra, materiali i fundit i Sekretariatit të Energjisë së Vjenës, tregon që ai dyshon që kemi me qëllim mos plotësimin e detyrimeve, sepse nëse do të ishim plotësuar detyrimet ligjore, nuk do të ishte bërë mundur. Pse e kishim ne këtë qëllim atëherë? Tre projekteve. Urdhro? Pse e kishim këtë qëllim për të bërë keq vetes? Sa ne po themi duam të shkojmë në BE gjithë ditën. Një sekond. Tani të treja këto projekte, nëse ne do të analizojmë letrën e sekretariatit, që është shprehur dhe në vazhdimësim, janë projekte që nuk përshtaten me direktivat e Bashkimit Evropian. Dhe fakti që ti nuk i ke plotësuar detyrimet ligjore me Bashkimin Evropian dhe gjatë kësaj kohe ti ke firmosur këto 3 projekte, ai me të drejtë hedh hipotezën dhe secilit i shkon në mendje kjo hipotezë, që ti këtë e ke bërë të qëllimshme, që të bëje aktive 3 projekte, dhe që të bëje aktive 3 projektet, ti duhet ta kishe legjislacionin e hapur, pra jo të përshtatur me të Bashkimit Evropian. Pra ky është thelbi. A ka të kuptova qartë. Poli, jo pa qëllim kërkova të kisha pjesë të panelit për të parë një kahë ndryshe dhe jo nga ekspert ekonomie. A mendon se ka të bëj, pavarësisht se do më kundërshtoni ju që jeni ekspert ekonomist dhe njini çështjen, a mendon se ka të bëj ky me momentin delikat që po kalon Balluku, ky reagim ose publikimi i këtij dokumenti? Po patjetër, dhe duke qenë se unë nuk futem dot në ekspertizën e shkëlqyer të dy zotërinjve të nderuar, unë mund të them që pjesa e energjetikës tek hetimet e Ballukut është një pjesë shpërthyese. Është një pjesë me ato që disponoj unë, është një pjesë që ende nuk ka filluar dhe do jetë dhe më shpërthyese se sa çështja e barazisë apo pa barazisë dhe që është futur dhe në korrupsion e tunelit të Llogaras, apo dhe lotit e 7 loteve që janë ndarë si akuza veç e veç, sepse çu funksionojnë këta. Dikush më tha që pse në një studio tjetër që pse ja kanë bërë 7 akuza, po sepse i thash vetë ndau në 7 top për të bërë 7 qoka apo 7 favore, kështu që të 7-a janë akuza në vete. Sektori energjetikës, dhe jo vetëm në këto 3 pikat, është tani ndërkohë që ne po flisim neve, Edi Rama, Këshilli i Ministrave, ka bërë ato ndryshimet e fundit tani në këtë ministri, ka bërë disa lëvizje me 2 zëvendës ministra, njërin e ka caktuar drejtor të Keshit, e tjerë, por këto janë, të gjitha janë domethënë si një lloj përpëlitje do të thosha unë. Sepse në sektorin e energjetikës ka një hetim të thelluar brenda kësaj ministrie për Keshin, për interkoneksionet, për shitjet, blerjet, është një vrim e zezë. Kemi aktorë shumë të mëdhenj të Shqipërisë, nuk po ja zë emrin sot,
po që ju ka dalë emri dhe janë dhe në një çështje tjetër për Erion Velien, të cilët janë në hetim dhe ashtu në Kosovë për lidhje qoftë edhe me interkonjeksionet me Serbinë, me fitje vlerët e tjera tjera. Kemi nga ana tjetër tek hetimi i pasurisë së dhonjës Balluku, ka dal një do t'i shikoj më vonë, por tashmë janë duke u hetuar çështja e parqeve fotovoltaike. Është bërë nami. Po qëndroj në linjën tënde, ja do ja prap fjalën Poli. Ja e mbarova. Do të Buxhuku bëri një pyetje retorike. Ti ja bëre një pyetje. Kjo është bërë, e gjitha kjo që po diskutojmë ne sot, është bërë nga paaftësia apo është bërë enkas që këta të mbarojnë disa punë të mëdha, afera të mëdha, të cilat në qoftë do implementonin ato që është sheshit që është bërë enkas, është sepse ta kanë qenë shumë profesionistë për të grabitur taksat e shqiptarëve në çdo ku jo fu dorë, në çdo projekt, në çdo tender, në çdo gjë, dhe këtu pas ka pasi burokratike. Dhe e para, është çështja që këta s'kan kërkuar asnjë, ka 3 vjet fiks që ky është një skandal. Dhe zonja Balluku na doli dhe na u shfaq me një herë pas marrjes së Pandeu, na u shfaq në ministerial dhe i bëri një autoreklam vetes sikur kjo ishte ylli i ministerialit. Në fakt aty ka ngrënë kopaçe, po flas me gjuhën, ka ngrënë kopaçet më të rënda që mund të hajë një ministër që merr pjesë atje. Dhe këtu mbajt heshtje. Dhe nga ana tjetër kemi kryeministrin. E dieti atëherë këtë gjën apo e ke marrë vesh tani? Jo, unë dia, po ne kemi ditur gati të gjithë, ka thënë dhe zoti Buxhuku e tjerë që një nga pikat më problematike që ne nuk futemi dot në qoftë se vazhdohet kështu në 2029 dhe 2030 më rritet politika, se energjinë dhe çështjen ekonomike do të diskutojmë me dy të ftuarit. Madje lajmin që është e gjithë kupola nën hetim dhe riformatohet Ministria e Energjisë në këtë rast. Lirohen nga detyra dy zëvendësit e zonjës Balluku, emërohen krerët e rinj të ARSH-s dhe Keshit. Pse thua që është për të mbuluar atë që po ndodh? Po them, kjo është jo për të mbuluar, është një makjazh që bën ministri Edi Rama, sepse kjo politikisht kjo është një goditje, nuk ka goditje më të rëndë për rrugën drejt integrimit të kjo. Domethënë që e ka marrë në mënyrë ata janë detyruar të flasin hapur, siç foli sot për shembull FMN-ja për të ashtu quajtur paqe fiskale. Qartë. Dhe çështja është që Edi Rama, kjo qeveri më saktë, po të flas ka arritur në një pikë që tani sa herë çdo petë të lakrorit të vet ti hapësh, edhe kur vjen puna për çështje madhore si integrimi, ne na del një shkatrim, sepse ta mbyll fare fjalin. Dëgjoj, është shumë i rëndësishëm hetimi, ajo që po bën Spaku dhe jo enkas u zgjot zoti Klodian Bravo, shefi me përkrajën e ndërkombëtarëve dhe nuk u zgjot shefi i sektorit të krimit të organizuar, që në fakt e ka marrë në dorë. Po Lori, këto të zgjatimet se kush është kush, më thuaj pse u zgjedh Bravo. Po jo pra jo. Sepse korrupsioni dhe prandaj futen aktor serb, rus e tjerë ti the pak a shumë. Sepse korrupsioni në fusha të tilla që janë dhe strategjike, nuk pyet se nga vin, se me kë punon. Se punon me rush, me kinez, apo me offshore të caktuara, dhe kjo kthehet në shumë i qartë e Poli.